Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot do ju prezantoj 9 emra vajzash që fillojnë me S. Kështu që vazhdojmë me videon. Do kemi dhe Adrielin sot që do japi mendimin e vet se cili emër i pëlqen më shumë ose do këtë mendjen të babi vet që është ulur andej. Është shumë e çuditshme të mendosh që kur fillova të bëja këto video me emra, isha 7 zane me këtë këtu, me qunin tim, dhe tani po i bë videot me mua. Dhe apë është mendimin të nëzemi? Jo? Ti është i shikon njërzit me gjykim? Nuk mendoja se këto video me emra, me kuptimin e tyre, do funksiononin ka shumë, që njërzit do më kërkonin të bëja emra të ndryshëm, me shkronja të ndryshëm, sepse thjesht nuk e mendoja në fakt, dhe me sa duket ka sukses, kështu që po vazhdoj të bëj video me emra për fëmijët tuaj. Si gjithmonë, janë emra që kam përzgjedhur unë, që më pëlqejnë mua, pasaj normale që jeni të lirë të shkoni të shihini vetë. Vazhdojmë me emrin e parë. Sot përzgjova emrin Sihana. Sihana është emër shumë i ëmbël, edhe kuptimi mbas emrit është e pastër, rreze dielli, edhe thoshet që edhe kuptimi në shqip është si hëna. Thjesht e ndryshon pak e bën Sihana. Ndoshta ata që kanë theksin në Shqipëri që në vend që thonë hëna thonë hana. Prandaj, ndoshta, si thua ti. Nëse kuptimi në botë është e pastër dhe rreze dielli, ndërsa në shqip thoshte si hëna. Tani, në qoftë nuk doni hën te Sihana, por e doni Siana, është shumë e çuditshme si një emër thjesht me një shkronjë të ndryshoj, ndryshon dhe kuptimi i emrit. Siana pa h, kuptimi mbas emrit në anglisht ishte God is gracious, dhe në shqip i bie që Zoti është i hirshëm. Ju e dini shumë që mua më pëlqen emrat ku ka lidhje dhe Zoti, kështu që është emër shumë i lezetshëm. Like. Bëj like zemër? Jo, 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 kështu. Like. Emri i dytë që kam përzgjedhur është Sofia. Dhe në qëse nuk e doni me A në fund, thjesht Sofi, ma më pëlqen, është emër i shkurtër, i lezeqëm, kuptimi mbas emrit ishte... Adriel? Zdo e të vashti kuptimin, do e the mund. Kuptimi mbas emrit ishte urtësi, mençuri. Adrieli nuk po rrisot. Zemër, e ke nga që po të delë dhambi i dytë? Po i delë dhambi i dytë. Emri i tretë që kam përzgjedhur është Selina. Selina më pëlqeu, është ose Selena, është njësoj, po më më pëlqeu me i, Selina. Dhe kuptimi mbas emrit është parajs, hëna ose qelli. Kishin kuptime të ndryshëm, është shumë e çuditshme sepse jo vetëm nga një gjuhë në tjetrën, por edhe nga një fe në tjetrën ndryshonte kuptimi i emrit. Dhe këto ishin tre kuptimet që gjeta: qell, hëna dhe parajsa. Emri i katërt që kam përzgjedhur sot, ky emër ka origjinë turke, por dhe është emër musliman dhe mua më pëlqeu shumë. Nuk jam muslimane, por është vërtet emër i lezetshëm, më pëlqeu shumë. Nëse bolle përsërita këtë gjë. Emri është Sibel. Sibel është shumë emër i lezetshëm. Ju ndoshta nuk e dini, po mua më pëlqejnë emrat që mbaren me L, si çonim Adriel. Dhe Sibel ose mund t'i shtosh edhe një A në fund, Sibela. Kuptimi... Wow! Adrien! Qa bëk shëzime? Do të lë poshtë, mami? Po vazhdove, i shurdove njerëzit. E tiki, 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 tiki,
kishte shumë kuptime të ndryshme. Disa nuk shkonte shumë ta thoja në shqip, por në anglisht ishte raindrop dhe thoshte between sky and earth, midis qiellit edhe tokës. Dhe kuptimi tjetër që kishte që gjeta ishte drita e syve. Kështu që është emër i bukur. Emri i radhës që kam përzgjedhur është Sierra. Sierra do gjoni shumë adrenalinë të bërtasi sot. Sierra më më pëlqeu, është emër me arsa lexova spanjoll dhe është marrë nga Mali. Dhe kuptimin mbas kësaj është që është e fuqishme, është femër fort, e guximshme, apo jo zemër? E Adriel është dakord për në bëri. Emri i gjashtë është Sana. Sana është njësoj si Sara, më më pëlqen Sarën. Emri Sara e kisha përmendur te një video tjetër dhe vazhdon të më pëlqej, por sot kam përgjithë Sana. Sana është emër musliman dhe do të thot dritë, brillante, është emër i shkurtër, shumë i lezetshëm për një gocë. Emri i radhës është Sadia. Sadia më më pëlqen, është emër i bukur, i lezetshëm dhe më më pëlqen shumë kuptimi mbas emrit që... Wow, Adriel! You're on fire, baby! You're on fire! Sadia, kuptimi mbas emrit, është e bekuar. Emri fundit për sot është Senada. Kemi një në familje me emrin Enada, që emri Enada më pëlqente. Dhe me së para është akoma më i bukur, Senada. Dhe kuptimi i emrit është shpirt mirë dhe paqësore. Shumë kuptimi i bukur dhe kjo. Me fakt, gjithë emrat kanë kuptim shumë të veçantë, të lezetshëm, të bukur, më pëlqejnë të gjithë. Sigurisht ka dhe emrat të tjerë shumë të bukur që fillojnë me së, por unë nuk mund të bëja një video ku përmend gjithë emrat, sepse në fund fundit unë thjesht bëj një video me emrat që kam përzgjedhur dhe që më pëlqejnë më shumë se të tjerët. Dhe për sot ishin këta emra që kam shënuar te ky blloku këtu. Shpresoj t'ju pëlqejnë një nga emrat dhe t'ja vendosni gocës tuaj. Është shumë e çuditshme që kam më shumë kërkesë të bëj emra për vajza se sa për djem, si kur njështë bëjnë për shumë vajza. Por të hënën do vë një video që do ketë emra për djem, apo jo zemër. Që që ka që ishte për sot, ju falenderoj që pat videon time, mos harroni të bëni like dhe subscribe. Ne së bashku do shifimi në videon e radhës, deri atëherë kujdesuni për veten dhe kalofshit mirë. Paqim!